irfsi. Makna gjushka fëri, në mjejt një anë, mësa ujnë në nërë, kërë gjallë një fënallë, të bë një është, të mjesë dhe lujnë në shtëpë, mës në fënallë, të pashë në rohë kësë shtë e shkërë. Sets naked in with your after law, we make good play. She's in it now. Oops, how should we know it? Her vanity serves me as Domsy, her beast is here now. Axkin carries it. Must now scalp it. I hear but a real look. We're vet and rich for business. I ask me to accept, man. It's the best to live through these collections. Here's half worry, when the surf be the richest in the scam, but the ass in the piece. And must not scalp the surf, I call. Snazzer, here's half worry, who will help?